Halasu Gjukun Palek. E, ka, e, ka. Edhe Luka Nikun. Po si hapte salët të buri dhe jut. Po ti, po ti çdo, nga kushina, nga... Ike kushina, po çdo këtu, ti rira... Kemi Bertin për punë e salëve, riti ti e për kushina. Ore, u hapita. Ore, ti vej martuar dhe shef shaktet të tjera, dhe si ke halën ti? Renato... O zemra, po se kisha me ty, me kisha me atë. Po nuk du ti hapi ashtu për me. Renato, quet spërkat. Renato, quet spërkat. Si, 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 si. Masha, vaj hapte. Nuk e kupim si për mene qalët, sa ishtë deshte Roberti. Ma e në të shikë. Këtu që nge ti, more? Shikoj, kemi me shumë antar juri e spektaklin, es kemi vetë një panel me 3, kemi 3 plus 12. 3 plus 12 e kemi këtë vit. Ju a kemi vetë mikrofonat, pësull, flisni, knaquni. Roberta Liaj, ti vë shumë në pozit të vështirë, shpesh herë njerëzi, sepse e njeri pa barjera, pa komplekse, shumë më ndihapur. Ndo njerë dhe te i kalon dhe ka përcen ndo një kufi, po kjo të bën interesant. Tani, sigur të aftoj publikun që në faqen e Facebookut Alketa Vesiu dhe në faqen e Facebookut Dance With Me Albania, të bën një intervist live me Roberta Liajn. Më bëni 5 pytje pikante që t'ja drejtoj son të këtu Robertit, se ati i pëlqen loja me spec, që që ti e d'akord besoj. A, diçka interaktive mund t'a bëjmë këtu. Ska problem. I përgjigjesh çdo lloj pyetje. Në faqen e Facebookut Alketa Vesiu, ku shihni gjatë gjithë mbrëmjes edhe të gjitha fotografitë e VIP-ave që ndodhin prapas skenë në kohë reale, si të në faqe zyrtare Dance With Me Albania, filloni nga pyetjet. Jemi gati të gjemë përshtypjet uaja për qiftin, filloj me Robin. Shiko Alketa, ne këtu jemi bërë si një qift i lodhur, që ka ardhë momentit të largohemi, do më thënë nga njëri tjetë, marim qift frimari, unë bytëm këtu, do kemi vazhdimi shërë, edhe mua ve verushja, i themu verës, më kishte përmtuar që do mjepte një kutim, një karik ose një koltuk veç, paktën për një koqët me edhe unë vetën. Jemi me vërte një qifti lodhur në këtu. Nën është bërë e pas suportushme, ndoshe dhe tre. Një trio, trio. Po isha la të largohen, të marim ne për sipër. Të votohen për njeri tjetërin. O Berti, po një që të largohesh, largohen. Edhe jo, unë e kam e verën tani, e kam e verën, sepse vera ma premtoj këtë gjë. Më tha që të lutem Berdit, kam shumë gjanë, e bla bla, për gjitha të historira që gjoja mua do më vendose në një kol tuk më vete, që dhe unë kisha pak hapsirën time, se po vdesim këtu për në meret furma me gjithë të presion që kemi, edhe vera si një mami e keqe që e lërë fëmin, pa i dhëndësic, edhe fëmija shkreqë që qamë. Ore, unë dua, mami mos u bë e keqe, mos u bë e keqe mami. Tani, së është mami, jo, së është mami. Për të ardhur, është realitet. Është e vërtet, Berti, që ti ha buk veç. Ndo shta prandaj dhe të rish veç. Është e vërtet, jo, më është premtuar kjo mua, në fakt. Edhe nuk është se unë thashti mami, në fakt, sepse këshu dashuria e verës për mua ishte e tjilë në atë moment, kur tha që prandaj dhe unë kërkova pak më shumë. Pak qumësht. Andi nga Instagrami njërës ke kaluar ti nga Instagrami njëra Grabovsko, se ke parë që bëjt atje? E ke parë apo jo, Robert? E di, po të bëjmë shumë i keqë, mos më pjusni për Instagramet e për Facebookët, ku nga mbytën ufot, që nga bëjnë komende. Le, mos shkoja ty, se pasaj do acarohem fare. Le të vim tu në show, në realitet. Ishte një show shumë i bukur, i denjë për një kërcim Barbie, për një atmosferë ku unë ndjeja vetë si në kopësht. Ishte një përpjekje për të fut mua në situata animacionesh, me vajzën time dhe shikoja me zorë se si kërcende Barbie në një palat mbretëror. Pra, Jesse nuk është fare në zhanin e vetë, u përpoj që bëri shumë mirë, kurse Vicky ishte shumë më integruar në atë që bëri. Që nuk po e zgjasë më shumë, se do bëjmë i keqë përse. Valbona, të qërë në këtë person qiti? Êshtë e vërtet që Jesse më pëlqenë më shumë në zhanërin e saj. Aty ajo shpërthen. Por dhe edhe në vajzë, aty i ndjehet energia. Por dhe në vajzë ishte shumë bukur, absolutisht elegante. Kurse Vicky shumë i këndshëm me atë qeshin e tij kështu speciale. E morë vëmendjen Vicky. Më pëlqeu performanca. Albi mirë? Mirë, po dhe i theja Vikit që e dim sa hap buk veç Berti, se si afrot njërin tavolin, se kam frik njërëzit për ndarja. Dikon se mërdet. Si ta. Jo, doja të toja,
mbas një kokteili kështu me gozhda që kemi ardhur në këto dy puntata me çiftin fjalë, mua sot më surprizuan sepse erdhën tamam si një karamele. Por ecën bërja bi, shof hire dhe interpretimin e Vikit që është gati të ndroj kostumin me Xhesin, të është aq paqësor, kështu tan si një fush gruri, vetëm paçkat mungon. Don interpretova aq shumë këtë numër sot saqë më surprizove. Faleminderit shumë Albi. Faleminderit. Jesus, some days before I just heard you singing in Albanian and I was surprised, really surprised. Dëgjova përpara pak ditësh që këndonte në shqip and I just would like to repeat that moment for all the Albanian audience. They will be impressed on how you sing in Albanian. Do të jenë shumë të impresionuar njerëzit kur ta shohin sa bukur këndon në shqip Jesse. Un këndoj shqip. Muzik. Dhe pastaj pikët. Here they are, ombudsman born, born me born, need I should need, touch per don't not be a key, the vengeance can tell boy, for who pomen Dish me shpetu te lutem nimo se te bahem oj kishara shara çdo goh po kshot per çafu e me te si sa te pap me shir me mloni kome mir kur gjitha të diras pregagë u bavërzi